Në një dalje për media, kryetari i vetëvendosjes Visar Ymeri paralajmëroi shtrejtimin e çmimit të energjisë elektrike në Kosovë si pasojë ndërtimit të termocentralit të ri dhe kushteve me të cilat qeveria kosovare e ka nënshkruar kontratën me kompaninë amerikane Global Counter. Fillimisht kërkesa ka qenë që nga Counter Global që kjo normë kthimi të jetë 27%, që i bie 27% kthim në kapitalin e investuar nga Counter Global në projekt. E kjo përqindje natyrisht që reflektohet në çmimet, në tarifat e energjisë elektrike që i paguajnë qytetarët, dhe pas negociatave, qeveria e Republikës Kosovës pas ka arritur që ta zbresë këtë normë nga 27% në 21.5%, duke quajtur këtë një sukses jashtëzakonisht të madh të negociimit vet dhe duke e relativizuar kështu, megjithatë pa pranueshmërinë e kësaj norme kaq të madhe të kthimit në investim. 21.5% është normë jashtëzakonisht e madhe të kthimit në investim. Asë kund sot në botë, në cilin do vend, nuk mund të marrësh në këthimi për 21.5% në investimet tuaj. Në qëfar do forme të investimit? Për shkak të kësaj norme të madhe të këthimit të interesit, Ymeri duke ju referuar shoqatave jo qeveritare Kosit dhe Indep, tha se çmimi i energjisë elektrike do të rritet për 50%. Një gjë e tillë do të ndodh edhe për shkak të kamatës që do të kthehet për kreditë marrë nga kjo kompani për investimin e pjesës tjetër të termocentralit Kosova e Re. Ndërsa, sa i përket asaj se janë premtuar 10.000 vende të reja të punës në gjatë ndërtimit të këtij objekti, i pari i vetëvendosjes tha se edhe një gjë e tillë është mashtrim i radhës, siç ka ndodhur me mashtrimet e tjera gjatë fushatave elektorale. Përveç këtyre, Ymeri tha se ndërtimi i termocentralit të ri i parapar me këtë plan të qeverisë do të ulë edhe fleksibilitetin e energjisë elektrike. Ymeri tha se me ndërtimin e Kosova e Re, po shkojmë drejt një privatizimi të plotë të energjetikës dhe Kosova do të humbë nga kontrolli sektorin i cili është parakoshti ekzistimit të një shteti sovran dhe modern. Për Top Channel, Valmir Klaiçi, Prishtinë.